Të ruar televeshikues të lëshiku, dashur vlezor dhe motra Ma Krishti, ju akuemi së bashku në emisionin e përbashkët Besimi i Kristerë Ne të kristerë ortodoks vazhdojmë ultimin e bekuar të kreshësve të mëdha dhe tema që do diskutojmë sot është shumë e rëndësishme për tu kryer gjatë kësaj periudhe kreshmore. Do flasim për misterin e pendim rëfimit. Në kishën ortodokse, pendimi ose rëfimi është misteri me cilën Perëndia na fal mëkatet me dashje dhe pa dashje, me dije dhe pa dije, me mendim, fjalë dhe veprim, ë në uh, nëpërmjet atit rrëfyes, mëkatet të cilat janë bërë mbas pagëzimit dhe për cilat i krishteri pendohet dhe i rrëfen sinqerisht përpara rrëfyesit. Pendimi sipas Shën Joan Damaskinit është kthimi në rrugën e drejtë të krishterit. Misteri i pendimit ë dhe i rëfimit, që vetë, përbëhet prej dy pjesve. E para, pendimi për mëkatet e bëra dhe e dyta është falja e mëkateve. As një atë shpirtror nuk mund të falë mëkatet e dikujt nga vetja ti, por ati i shpirtror falë mëkatet e ati të kështeri, i cili vjen me pendim dhe rëfim dhe i nështrojët kanonit që vendos ati rëfys ose ati shpirtrorë. Të dashur më Krishtin, e ortodoks, si që janë romano katolikët ose dhe protestantët, ë ka një kënd vështrim ndryshe për këtë mister të pendim rëfimit. Për shembull, eterë ortodoksët romano katolik e pranojnë misterin e pendim rëfimit, por ka një ndryshim se si e kryejmë ne ortodoksët, zakonisht i penduari që shkon të rrëfej mëkatet nuk ka një kontakt përballë me rëfyesin, por është është i ndarë, pra në i farmonyre, fytyra ti është e efsheur. Kurse, në kishën ortodokse, i penduar i shkonë tek rëfyësi dhe shikojnë balë për balë dhe të dy shikojnë nga ikona e kryshtit ose nga e, kryshti i kryqëzuar. Dhe, etere ortodokset protestant, nuk e pranojnë fare misen e pendim rëfimit dhe në doktirën e tyre ata thonë se mjafton që ti rëfejmë mëkatet tona përpara Perëndis dhe nuk është e nevojshme përpara një prifti. Për shembull, Kalvini, që ishte një reformator protestant, shkruan: "Kisha nuk një tjetër për faljen e mëkateve, përveç atij që bëhet përballë Perëndis, as ndonjë falje faj përveç atij nga Perëndia." Prandaj vetëm tek ai duhet të rrafemi se është i vetmi që mund na falë mëkatet. Ky rëfimi mund të bëhet në mënyrë sekretet e perandija ose publikisht para kishterve të tjerë. Madje rëfimi mund të bëhet edhe tek një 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 personi thjesht ose tek pastori i famullis në rast se do besimtari. Por ky rëfim para të tjerëve nuk është as pak i detyruar. Madje vazhdon ë në reformën protestante nga Kalvini dhe nga të tjerë thuhet se nuk ka nevojë rëfimi sepse ata janë ata që janë pranë perëndis nuk më katojnë dhe e mbështesin këtë e, teologji të tyre me këtë pjesë nga shkrimi i shenjtë. Cudo që mbetet në të nuk bën më kate, kemi të par e bën mëkate, kemi tek letra e parë e ungjillorit Joan. Dhe në vargun po ashtu, cudo që ka lindur prej perëndis mëkat më nuk bën dhe s'mund të mëkatoj. Pra ai që është i ri i rilindur dhe qëndron pranë Krishtit nuk bën mëkate, Por ne ortodoksët besojmë ndryshe dhe interpretojmë ndryshe këto pjesë të shkrimit të shenjtë, do të kemi mbështetur në traditën e shenjtë. Sepse ë uh, neve nuk e shikojmë shkrimin e shenjtë thjesht uh, me uh, të periferazuar, pra thjesht marrim një frazë, por e shikojmë në kontekst. E po ashtu ne lexojmë se apostulli Jakovi na shkruan në letrën e tij. Mos bëni, mos u bëni shumë mësonjës, o vëllezërit e mi, duke ditur se do të marim dënim të malë, sepse në shumë punëra të gjithë më katojmë. Pra, shikojmë që Apostot Jakovi në letrën e ti, ë, nuk thot atë që nuk thot ndryshe atë që thot Shën Joani, por Shën Jakovi në thot që të gjithë më katojmë. Po ashtu, në lutjen zotërore që Krishni në i mësoj të themi shdo ditë, thekson të themi dhe këto fjalë dhe falna fajetona sigurisht edhe ne i falim fajtorët tan. Pra çdo ditë i themi fali fajt tona, pra shdo ditë në më katojmë. Gjithashtu, për sëri unë gjithori jo shkruan, në thonë që se s'kemi më katë, vetën gënjem dhe vërteta nuk është ndërne. Nësë rëfem më katët tona, përëndia është besnik dhe i drejtë, që të në ndjej i fajet dhe të në pastrojnë nga shdo gjë e shtrëmbër. Në thonë që se s'kemi bërë fajë, e bëjma të gënjështarë dhe fjala ti nuk është ndërne por së rikë të e gjemë të kë letra par e apostët e ungjëdhorit Johan. Kisha ortodokse, fjalet e apostët Johan, e dim se kushdo që ka lindur prej përëndis nuk bën mëkat, i interpreton se të gjithë njërzit janë mëkatar, dhe gjithë monë bëjnë mëkate, si kushtë edhe një ditë, a i të në tokë. Por, bëjmë këtu një dalim, ata që janë antarë të pastër të krishtit, sigurisht nuk janë pa mëkate, por bëjnë më pak më kate ë nga ata që janë të vdekur ë do të thënë ata që nuk besojnë, të cilët bëjnë mëkate të turpshme dhe të vdekshme vazhdimisht. Pra, të parët, të krishterët, ë mëkatojnë për shkak të dobësisë, kurse të dytët bëjnë mëkate sepse duan ti bëjnë, pra ata janë të ndërgjeshëm për mëkatet e tyre. Pra e kanë mënyrë jetese mëkatin. Këtë kërkon të thotë shën Joani aposot dhe ungjilor. Pra, e dim se kurdoj që ka lindur për përëndis nuk bën mëkat. E ka këtu fjalën për mëkatet e vdekshme, të cilat e, janë mëkatet e, të rënda, që në ndaj nga Zotin, në ndaj nga njëri tjetri, e, në ndaj nga gjithë kriesa. Në pjesën edhe në mëkatofshim kemi kushti lutë e tatit, Isu Kristin e drejt, aposot dhe je ka fjalën për ata që mëkatojnë rralë, letë, dhe per dobssista nuk më katojnë vazhdimisht ndersa kur thot çdo që ka lindur për perëndis nuk më katon nuk kupton se nuk më katon vazhdimisht dhe me mëkate të vdekshme siç ta mësipër sepse vetë apostulli sqaron nëse dikush e vllanë vetë që kryen një mëkat që nuk çon në vdekje leti lutet perëndis dhe ai do t'i japi jetë atyre që bëjnë mëkate që çon në vdekje ë ë thot që mos i lutemi Uh, ka mëkat që shënë në vdekje uh, dhe nuk them që a të lutet për këta. Shdo pa alësi është më mëkat, por ka mëkat që nuk qonë në vdekje. Do me thënë, shikoni se aposët dhe ungjilori Johan indan më ka uh, në më të vdekshme dhe në më që nuk janë të vdekshme. Pra më që cilat nuk prishin kategorikisht uh, dhe përfundimisht mardhenjën ton me përëndin, mardhenjën ton me ta afërmin, po janë mëkate që në farë mënyrë e vështirësojnë këtë marrëdhënie, po ka dhe vokate të cilat përfundimisht dhe kategorikisht na ndaj nga Perëndia, nga ndaj nga afërmi, siç është vjedhja, vrasja, kurvëria, tradhtia bashkëortore, blasfemia, gënjeshtra ë e mëkatet të tilla të rënda. Në rast do të pranojmë se kur nuk më bën mëkat i krishteri, atëherë do të bie në kundërshtim me pjesën e mëparshme dhe në mëkatofshim kemi kushti lutet atit i Isu Krishti, i drejti. Uh, pra, eterodokësët protestantë nuk e kryen këtë mister, se thonë në asë një vënd nuk bëhet fjalë për rëfimin e misteri, uh, rëfimin misteral, uh, ose misteror, në shkrimin e shenë. Pra ndaj, ata, si që dhe të gjuam, thonë është e mjaftushme komunikimi uh, me përëndin në përmjet lutjes dhe bashkës, uh, bashkë bisedimit, rëfimit publik me besimtarët e tjerë, dhe jo ashtu si që kryem ne, si një mister për para ati të rëfys. Por, në orthodoxët, besojmë dhe përgjigjemi si më poshtë. Zotë Jezu Krisht mund në falë edhe ku lutemi direkt të kaj, por, për arsye që vetë dashuria e ti një, në mënyr, një mënyr tjetër për falje në mëkateve në përmjet apostove të ti dhe në vazhdim në përmjet peshkove dhe priftrimve që vazhdojnë punën apostolike, në atë që quet dhe vazhdimsi apostolike, ose trajgjimi apostolike, ë në kishën katolike apostolike ortodokse. Ja çfarë thot vetë Zoti i apostujve para kryqëzimit të tij. Me të po e them juve, çtë lindni mbi dhe do të jetë e lidhur në qiell dhe mbas ngjalljes kur Krishti shfaqet tek apostujt, thot: "Merrni frymën e shenjtë ruaj, shenjtë ruar. Kujt i falni mëkatet i afaro, kujt i ti mbani i janë bajtur atyre. Këto pjesë këtu, që janë në shkrimin e shenjtë, tregojnë se Zoti u dha pushtet të veçantë apostujve, që të cilët ishin të dërguar ose ambasador të Krishtit, dhe pasuesve të tyre, të cilët janë episkopët e sotëm, të falin mëkatet e njerëzve të penduar, dhe këtë mëkat e falin në emër të Krishtit. Ëh, çdo mëkatar që ndjen mëkatin e ti dhe donë që t'i falet mëkati, ai duhet batoj këtë porositë të Krishtit, pra të shkojë tek apostujt dhe më pas, si që tamë, të episkopët, që kanë hinin apostolik dhe priftërin rëfyës të cilët rëfejn ose dëgjojnë rëfimet e njerëzve me bekimin episkopit të episkopatës ku ata janë, dhe kështu pra kërën misterin e pendim rëfimit. Por ne orthodoxët do tjetë egoizmi madhë në dhe për të përdorin mënyrat të tjera për të falur mëkatet tona, duke shmangur urdhërimeve hyjnore, pra ë alternativa të tjera që thjesht shkoj përpara një ikone, ë lutem përpara Zotit ë dhe ose shkoj i them një besimtari dhe nuk shkoj tek ati rrëfys te prifti ose tek episkopi ashtu si Zoti urdhroi apostujt. Falja e mëkateve tona është e njohur se vjen nga gjaku i shpëtimtarit ton Krisht që e derdi mbi kryq. Kjo falje është e përgjithshme dhe të gjithë e kanë të drejtën ta shijojnë, ë, por në ç'mënyrë? Ati është burimi Por si do ta marrim ujin e jetës? Ë uh, eterodoksët protestantë na se vetëm me besim te Krishti, duke qëruar zemrat e tyre me anë të besës, do të thon, po të besojm do të na falen mëkatet. Po nuk mjafton vetëm besimi, sepse besimi vepron bashkë me lutjen, ashtu si themi në uratën zotrore, dhe falna na fa fajet tona si falim dhe ne fajtorët tan. Pra, nuk mjafton vetëm të besojmë, ë tek që ekziston Perëndia, dhe ti lutem e përëndis, por është dhe veprimi që duhet bëjmë që kërkojmë falje, por edhe duhet falim. Pra, nuk për afton vetën besimi dhe lutja, por duhet dhe pagëzimi për falje në mëkateve. Aposto Petru u thot ju deve uh, që besuan në ditën e pendikosis. Kush do të besoj dhe do të pagëzohet, do të shpëtoj. Gjithashtu, po të kungjidi si pas Markut, ledzojmë urdrin e krishtit A i që beson dhe është i pagëzuar, do të jetë i shpëtuar. Dhe të kletra Apostu Pavli drejtuar e fesianve, Apostu Pavli uh, në thotë uh, për pagëzimin dhe falin e mëkateve që e marim në përmjet të të misteri, që ta shentëroj, uh, pasi e pastroj me larën e ujtë, me antë fjales, që ta nëzirë atë për para vetës të lavdishme, pa njoll, arullë a ndonjë gjë të tillë, por që jetë e shenjtë dhe e paqortueshme. Dhe këtu ka fjalën për kishën. Dhe ku flas për kishën, e ka fjalën për besimtarët. Uh, pra, ai na thotë që nëpërmjet misterit të pagzimit me anë të ujit dhe të shpirtit, marrim ë uh, faljen e mëkatemi dhe bëmi pjesë e trupit të krishtit, bëmi pjesë e kishës të ti. Pra, falja e mëkateve me antë mëshirës duke ju falër, uh, duke i falër të, të tjerët që Zoti uh, të na falë edhe ne, ë, pra nuk mjafton vetëm besimi, nuk mjafton vetëm lutja, nuk mjafton vetëm misteri i pagëzimit, por duhet edhe diçka tjetër që do ta bëjmë. Duhet të falim që të falemi, lum të mëshirshmit, sepse ato do të gjejnë mëshirë. Pra shikoni se sa mënyra kemi për të falur mëkatet, do jo thjesht vetëm me besimin. Mëkatet mbas pagëzimit falen me anë të misterit të pendim rëfimit, dhe këtë na i thot apostull Jakovi në letrën e tij rëfeu një tek njëri tjetri dhe fali njëri tjetrin, eh, që të shëroni rëfeu një tek njëri tjetri. Eh, këtu aposu Jakovi thotë se do të shërojmi shpirtërisht, ose dhe fizikisht, në që ose rëfeu njëri tjetri midis njëri tjetrit, eh, rëfeu më katë të tonëm. Por, kur thot midis njëri tjetrit, nuk e ka fjallën këtu të shkojsh të thjesht të një besimtari thjesht, por të rëfesh të kata që kanë autoritetin për të falur mëkatet, katët, si që ishin aposit, peshkopët dhe etri të rëfys. Unë gjithur shkruan për misterin uh, konkret të rëfimit specifikisht me fjallet drejtuar uh, apostove që kishin dhe tyren përifterore të uh, faljes ashtu si vetë krishti kërë prifti i ma. Pra, apostol unë gjithur ju anë në citon fjallet e krishtit. Merë një frim të shenteruar, Kujt i falni mëkatet, u ja falur. Kujt jam bani, u janë mbajtur atyre. Pra e shikoni që Krishti e specifikoi autoritetin për të falur mëkatet jo çdo besimtari, ë, por apostujve. Dhe kjo është shumë e rëndësishme dashur më Krishtin, është në shkrymin e shenjë, nuk është tjeshtë e shpiku nga neve. Pra, të gjithë pjesët e mësipërve na tregojnë se egzistojnë shumë mënyra për ndjesën e mëkateve, ë, por patjetër që nuk mjafton si sa vetëm besimi. Por besimi pa vepra është i vdekur, na thot apostulli Jakovi. Por në ortodoksët besimi dhe pagëzimi janë mjete për faljen në mëkateve tona. Por ato që kemi bërë para se të besojmë dhe të pagëzojmë, por uh, me pagëzimin falen të gjitha mëkatet para pagëzimit, por pas pagëzimit, ë, uh, për mëkatet që bëjmë përsëri për shkak të dobësisë son, atë na jepet një tjetër mister, misteri i pendim rrëfimit, por me qenë se e marim vetëm një herë, sepse pagzimi është rilindje, si që nga thot edhe apostol Pavlin letërën të ituar e fesianve, një zot, një bes, një pagzim, misterin e pendim rëfimit, i cili nga falë mëkatet katet pas pagzimit, e bëjmë shumë herë, shpesh erë dhe dhe në fund tjetës. Mënyra më pashme të ndjesës e mëkateve në përmjet lutjes, mëshirës dhe uh, së qarimit vlazorën janë me të me cila përëndia frumëzon shpirtin me ndjenja pendimi për të drejtuar pastaj uh, uh, për të, përgat, për të përgatitur në misterin e pendim rafimit. Pra, që ti të besoj në mëshirën e Zotit, ti lutemi Zotit drejt për drejt që na falë mëkatet, të këshilojmi me besimtarët me njëri tjetërin për mëkatet tona, uh, pa tjetët që janë uh, dëmozdoshme dhe nevojshme nuk jemi kundër tyre, por nuk mi aftojnë vetëm të këto, sepse duhet pa tjetër të kryjë misterin e pendim rëfimin. Ashtu si shdo dhe mi misterin e pakzimin. Pra, besojmë të krishti, këshilojmi me besimtarët, të cilë në flasim për krishtin, fillojmi lutemi krishtit, por nuk mi aftojnë vetëm kjo, ne duhet të kryjë misterin e pakzimi që të bashkojmi për fundimir me krishtin. Dhe këtë mister nuk mund të kryjë shdo besimtarë, e kryen ata që kanë marë autoritetin detyrën kryepriftrorë dhe kry priftrorë, siç ishin apostujt, peshkopët dhe priftërinjtë. Si e njëjta gjë tham do dhe ministrin e pendim rrëfimit që duhet patjetër të shkojmë dhe ta përmbushim ndjesën e mëkateve me ministrin e pendim rrëfimit, siç Krishti tha tek apostujt, merrni frymë të shenjtëruar. Pra rekomandon ministrin konkret duke premtuar shpirtin e shenjtë me fuqinë e të cilit apostujt dhe pasusit e tyre do të lidhin dhe do të mëkatet e njerëzë. Eterodoxët, për të kundështuar këtë fakt se apostujt kanë fuqit të falin mëkatet me shpirtin e shendë, thonë se shpirti i shendë, uh, i cili buron nga ati dhe të dërgojët në botë në përmjet birit, na u dha vetëm njerë në ditën e pendikosis, nuk në epet shumë merë. Uh, por, në ortodoks përgjigjemi, ditën e njallisë të ti, Krishti nuk e dha shpirtin e shenjtë me fuqisë në ditën e Pentekostis, por u tregoi se si shpirti i shenjtë që si tash buron nga Ati, dërgohet tek apostujt dhe kisha apostolike nëpërmjet Krishtit, ë premtoi se ai do t'u jap përsëri shpirtin e shenjtë duke i këshilluar të mos largohen nga Jeruzalemi derisa të marrin fuqi qellore pas pak ditësh. Dhe këtu e ka fjalën për ditën e Pentekostis. Fjalët merrni shpirt të shëndetruar, nuk do të thotë se në atë moment u dha fryma në plotësinë e saj si në ditën e Pentikosis, por se i bëri pranues të marrjes së frymës së shenjtë, u dha premtimin e asaj që do të merrnin pushtetin e asaj që do të bënin si shërbyes të frymës që fal mëkate. Pra, mori një garanci dhe një parashim të frymës së shenjtë, por jo dhe hirën e plotë të frymës së shenjtë, ë, të cilën e morën në ditën e Pentikosis që të kryejnë misteret e kishës, për ndjesë në mëkateve të njërzimit, si që është pak, zimi, kungimi, pendim rëfimi, si pas fjallës së ujgjilorit. Për, këtë, për këta i tha për frymën, që do të, do të menin ata që besojnë në të, sepse frymë a shenë në fatë nuk ishte dhe në ende, sepse jesui ende nuk ishte përlëvduar. Pra të dashur më krishtin, autoritetin apostoj për të kryer misterin e kishës, e morë në ditën e Pentekostis, sepse në ditën e Pentekostis Shpirti i Shenjtë erdhi i plot dhe me fuqi tek apostujt dhe i aftësoi ata që jo vetëm uh, të predikonin në emër të Krishtit, dhe të kryejnë mrekulli, por të kryejnë misteret uh, uh, që vetë Krishti i kishte themeluar, pra misteret e Kishës, dhe siç është misteri i pagëzimit, misteri i pendim rrëfimit, misteri i kungjimit. Prandaj atë ditë ata morën autoritetin për të ushtruar këto mistere Dhe që nga jo ditë, shpirë i ishenjt i aftësoj apostet dhe pasusit e apostetve, peshkovët dhe përifterin për të kryrë këto misterë për ndjesën e mëkateve që stash është pakzimi, kungimi dhe misteri i pendim rëfimit. Frymë ashen nuk do të vinde në plotësin e ti dërsa i sujt të përlëvdoj dërsa të kthej me lavdin e qenë nga ku zbriti. Kur Zoti u tha dishepujve, apostujve, merri frymë të shenjtuar, apostoli Thomaj mungonte nga rreth i Zënës. Duhet të themi se ai nuk e mori pushtetin dhe hirën e këtij misteri. Patjetër që po, e mori frymën e shenjtë ditën e Pentekostis, ë, ku ai ishte prezent me apostujt e tjerë, megjithëse atëherë kur Krishti i ngjallur apostulli nuk ishte dhe nuk e mori premtimin bashkë me nxënësit e tjerë. Pra, eterodoksët protestantë për të mos planuar misën e rëfimin në thonë se nuk përmëndes në asë një vënd të dhjatës rë shëmbuj ku njëzë i shkonin tek por të ka posuit për të rëfyrë, por në të kështë e orthodoks për gjigjemi, kjo shpërgohet për tre arsye. Së pari, a posuit atere kishin të bëni me njërës të pabez dhe më katar, dhe mëkatet e tyre para pakzimit falishin vetëm me pakzimin dhe rëfimi tyre nuk ishte i detyruar, pra rëfimi para pakzimin nuk është i detyruar në kishë. Sire dhe i misteri i rëfimit u dha për mëkatet në basë pakzimit dhe të klibri veprave të apostove, ne në flitet për njerës të cilët nuk besoni në krishtin dhe ata me predikimin e apostove pagëzojshin. Së dyti, kemi një shëmbullë që nuk duhet të arojmë, vdekjen e befasishme të ananias dhe safirës. Uh, të klibri veprave të apostove, uh, ne shikojmë se si, si këta anania dhe safira, bën një mëkat, ata uh, gënyen për shitjen e pronës së tyre dhe kështu ishte një mëkat uh, që ata e mbajtën të fshehur dhe nuk ishin të sinqert tek apostujt dhe ishte apostull Petro me autoritetin e tij apostolik që i dënon ata në mënyrë shëmbullore që të vdisin në këmbët e apostujve sepse nuk e kishin uh, treguar me sinqeritet sa këshë shritur pronën, por aqë më tepër nuk por rëfenin mëkatin e mashtrimit. Pra shikoni se që në kohën e aposëve dhe aposë, uh, kemi këtë rastin kërë aposë Petro dënon pa uh, pa besin dhe mos mospendimin e Ananias dhe Safirës, sepse jo vetëm më katuan vaspakzimit, por asë nuk e rëfyen mëkatin dhe aposë Petro ushtroj uh, autoritetin që kishte atë që do të lidhni në tokë është e lidhur në qiell. Kështu që Aposto Petro, i frymëzuar nga Shpirti shen, i Shenjtë, i dënoi në mënyrë shëmbullore Ananin dhe Safirin, sepse ata nuk u penduan dhe nuk e rrëfyen mëkatin e tyre, sepse ishte apostoli që u tha vërtet e keni shitur kaq pronën tuaj dhe ata si Anania dhe Safira ë than po dhe kështu ata gënyen apostull. Pra, për gjitha këto që u shkruajtën në shkrimin shen, e shenjtë, ë na të regojnë se misteri i pendim rëfimit u krye me njerë uh, nga kisha për ata që ishin të pakëzuar dhe jo për ata që ishin të papakëzuar dhe që në konë apostolike kemi krye në këti misteri të pendim rëfimit. Por, jo të gjitha gjërat u shkruajtën të uh, libra që kemi në dhjate e re. Sepse, uh, si shtot edhe uh, unë gjithor Johan, se bota nuk do të nëzinte librat që ishin për të shkruar Pra, u shkruajt ajo fillimi i jetës uh, më krishtin, ose uh, ato uh, ditët e para të kishës, të organizimit të kishës. Pa tjetët që kisha uh, mori zhvillimin e saj, mori plotësin e saj, edhe misteret morën formën e tyre, si që kemi edhe sot, si që kemi edhe 7 misteret, nuk janë 7 misteret, sepse gjithë jetë e kishës është një jetë misterore, por numëri 7 është numëri i plotësisë. Dhe misteri i pendim rëfimit është një ndër 7 misteret e detyrushme në kishë. Uh, por, ne dim që përveç shkrimit të kemi edhe tra ditën, uh, për shëmu të didakia, kanonet apostolike, mësimet e erëtërve, apostolike tjera, në aflitet për misterin e pendim rëfimit. Uh, Kuresë nëse heterodoksë për protestantë, uh, neve uh, ju ja, ja u shuem të kureshtje, uh, për shëmull duke uh, filluar të sudojmë këto pra, uh, si them, uh, shkrime, të vjetra apostolike, ë si çan didakia e përmendëm kanonet apostolike dhe mesire, mesimet e tjera apostolike. ë në kohën apostolike deri kur kisha ishte e përndjekur të krishterët ishin një shoqëri disi të fshet dhe hermetike dhe kishin besushmëri mes tyre, ë sepse ishin më serioz në besim ë dhe kjo kushtozonte edhe jetën. Kurse kur krishterimi u la i lirë, ë dhe kemi në basë indiktit të Milanit në 313-ën, atërë kur filluan në kishtë të vinë shumë njërës dhe të gjoni shërbesat kishtare dhe të merin pjesë në, në adhorimin e kishtërë, atërë doli një problem që misteri i pendim rëfimin nuk bëj më publik si që bëj në kohën apostolike dhe në shekujt e parë, sepse e tradita ishte që një qovë si një njëri mëkatonte, shkonte të kaposit, rëfende më katit, por jo vetën të ka postit, por të ke gjithë kisha, më vonë, pra kur thamë që në kishë filluan të hynë dhe njështë të tjerë të cilët nuk ishin atë seriositet si që ishte në, në shekuit e përndjekës e kishës, sepse uh, nuk ishin të gjithë uh, besimtarë që kushtëzoshin me jetën e tyre, po kishtë edhe kërështarë, atëre misteri pëndim rëfimit që mos të keqë përdorej nga njështë të ndyshëm u bë privat dhe ati rëfys përfajson gjithë komunitetin pra a, si që rëfeshin të kështerët e parë për balë komunitetit. Mëkatet nuk i falë prifti e, uh, dhe nuk e bënd të vleshëm denjësia e ti e priftit për falur mëkatet, por shpirti shenë që vepronë si pastirje se kishës në përmjet priftit ortodoks, ashtu si dhe në misteret e tjera të kishës, e, uh, edhe në rëfim nuk i fluencon jeta e priftit, Uh, por uh, është hiri i shpirit shenjë që kalon në përmjet priftit. Uh, nuk e vepron prifti misterin, asiri nuk vjen për ti. A i vetë është faktor të këpërëndia për mëkatet e ti personale, është faktor të këpërëndia për mëkatet e ti personale, dhe ka nevoj që vetë prifti të kërëj misterin e rëfimi për vetën e ti. Kurse si prift, uh, si, si një instrument, a i e për të kështeve dhuratën e shpirtit të shendë, pra dhuratën e faljes e mëkatit, i cili vepron edhe nga fjalët edhe nga duart e padenja të priftit që vendos mbi kokën e të penduarit që rrëfehet për të marrë djesën e mëkateve. Sepse si thot edhe apostull Pavli letër e dhëtuar Kolosianëve, hiri është i perdis që jetë jetoj në ne ë që që të jetoj dhe gjendet në e në prej balte pra gjendet tek tek ne njerëzit. Jo vetëm dhjata e re, na jep të dhëna për domosdoshmërinë e këtij misteri, por dhe etrit e kishës që janë pjesë e traditës së shenjtë na dëshmojnë qartë. Do të përkujtojmë këtu mendimet e më të vjetërve të etrave të krishterimit të hershëm, të cilin na flasin për misterin e pendimit rrëfimit. Kemë shën Ignatin e Antiokis, që ishte pasus i apostullëve Shën Joanit, ë flasim 110 pas Krishtit. Shkruan në letrën e tij për besimtarët e Filadelfis. Mëkatarët duhet të pendohen para kishës, e cila përbën një unitet dhe përpara sinodit të klerikëve me ë me në, në, në krye peshkopin. Pra, shikoni se si Shën Ignati ë këshillon besimtarët të shkojnë të bëjnë rrëfimi publik ku jo thjesht ë përpara një besimtari ose përpara një njeriu ose thjesht dhe përpara një ikone, por në sinodin në mbledhjen episkopit, priftrimve dhe besimtarve. Tertuliani, lasim në vitë 125-220 pas krishti shkruan, rëfimi është arsimimi i njeriut, i cili duhet të bëjt dhe të përursohet, të përvesh thesit, uh, hirit me cilin duhet të mbulohet uh, uh, trupi, pra flet një shenjë pendese si që ishte në dhjatën e vjetër, Po ashtu thot dhe lotët duhet të dalin për të kujtuar atë që është mëkatar dhe pastaj të shkojë thot përpara këmbëve të përfitërimve por tu rrëfyer. Shikoni se si ata e përcaktojnë jo vetëm djesia e mëkatit dhe shenja e dukshme e pendesës siç ishte në atë atkoh që bisheshe me thes dhe me hi në kok, ë eh, jo vetëm lotët, por duhet patjetër të shkojë te këmbët e përfitërimve të kryejë misteri pendim rrëfimit. Hipoliti i Romës, pasi vite 170-236 pas Krishtit, në një shkrim të tij që thuhet Urdhres Egjiptiane, përmban uratën për do, dorëzimin e, e peshkopit. Kjo dëshmi, me anë të cilës i jepet pushteti peshkopit të fal mëkatet sipas porosisë perëndis, ka vlerë të pallogaritshme sepse i takon vitit 230 pas Krishtit dhe vjen nga një shkrimtar i mrekullueshëm kishtar që na thot që episkopi ka të drejtë në autoritetin apostolik, vazhdimsinë apostolike të fali mëkatet pra në misën e pendim rrëfimit. Origjeni, një shkrimtar ë i krishterë që jetoi 185, në 185-254 pas Krishtit, na thot: Krishti i dha kishës dorëzimin, mësuesit dhe priftërin es, e pra, e së cilës pra të cilët pranojnë mëkatet e popullit dhe imitojnë dhe ata veprën e mësuesit Krishtit, pra japin falin e mëkateve. Në një vend tjetër të veprave të tij shkruan: dhe në qovë se do të bëjmë mëkat një lajk, like. uh, a i vetë nuk mund të ashluj mëkatin e ti, po kërkom priftin se se kjo pun është vetëm pun e priftit. Në një vënd tjetër shkruan, egziston akoma një vështirësi për falje në mëkateve me pendim, kur mëkatari ka turp ti tregoj regoj priftin mëkatet e ti dhe ti kërkoj i lach për shpirtin, atëre kjo është vështirësia. Ashtu si shtot profeti David, se për para te do të rëfej pausit e mija dhe ti do të më shirosh nga pabesia e zemërsime. Nga këtu, nga këtu pjesë të origenit, sigurohemi se rëfimi në të ko, flasim në shekujt e par të kishës, ishte i detyrushëm sepse shporosi e përëndis për shdo njeri. Shën që përjani, për shkopi i kalqedonis, vide 200, 258 pas krishtit, në thotë, ju lutën vëlezrit e mi, shdo njeri të rëfej mëkatet e ti, sepse rrafimi i tij pranohet në këtë nga Krishti dhe nga falja, ë, eh, e priftit. Pra na thot qartë këtu shejntori se bëhet rrafimi besimtarëve përpara priftit. Një tjetër shejntori i madh, reformator në Kishë, ë, eh, Shën Vasil i madh shekulli i 4 pas Krishtit ka shumë dëshmi në shkrimet e tij që na flasin për ë, eh, për misterin e pendimit rrafimit. Në letrën e tij ë Drejtuar afilokut për shkopi i konis shkruan. Në këtë kohë disa njerëz u penduan për mëkatën që këshin bërë këto 30 vjetë pa ditur se këshin mëkate. Pa dyshim duhet t'i pranojmë ata. Ata e në të dinë për falin sepse nuk e dinin se bërë mëkatë dhe sepse ata vetëm me vullene t'yre erdhen për rëfim. Prandaj ti afilok, duhet t'i pranojmë si domos nga që kanë derdhur lot dhe duhet të regojmë të këta se emi njëri dashës. Tu falja rëfim deklaron rëfimin misteral, sepse Afiloku ishte peshkop. Uh, prandaj, ata që kishin vajtur tek peshkopi dhe kishin rëfyur mëkatet edhe për nga padia, uh, Afiloku si peshkop në emër të krishtit, duke kryrë mister në pendim rëfimit, duhet të jetë të ndjesën e mëkatet dhe të i pranon të ata në kish. Uh, dhe zgjidhja e dënimit si paskanunit bëhet me uldzimin të episkopit. Shën Ambrozi, Peshkopi Milanos, vite 333 pas krishtit, uh, dim nga biografi e ti se me pushtetin e ti peshkopal uh, të lidhjes dhe të zgidhjes, indaloj edhe perandorit të Kostaninopojës Theodosit të malë, që të mos kungosh për shkak të mëkatit të vrasit që a bërin uh, me banorë të Selanikut, po ky uh, episkopi malë shkruan, këtë të drejt të faljes e mëkatëve, vetëm kisha ushtron drejt e cila ka priftërin të e vërtet. Nuk mund të aushtroj herezia e cila nuk ka priftërin të përëndis. Me këpa fjal, shëntori në thotë këtu se eretikët që ishin jash kishe, me që nuk kanë priftërit të vërtet, sepse kanë shkëputur vazhdimësi në apostolike, nuk kanë autoritet dhe nuk mund të japëmi falje në mëkateve. Si redhim, në fletë qartë për rëfimin misteror, dhe këta në e thotë dhe shënë, si që thashë shën Ambrozi. Po ashtu shën një angu i arti, këtë ati madhe kishës, vide 324-407 pas krishtit, në shumë vënde të veprave ti referohet misterit të rëfimit. Ja se shtot në një vënd. Atyre që jetojnë në tokë përëndia, u dha pushtetin të, të meshojnë misteret qelore, të cila nuk mund t'i bëjnë asë ëngjit, asë kërë ëngjit, përëndia nuk ja dha ëngjit dhe kërë që të lidhin të dhe zgjidhin më e njëzë në qofë se prifti lidhë ose zgjidhë më në tokë është i lidhur ose i zgjidhu në qelë, pra me ato që bën prifti bje dhe akord dhe përëndia. Kështu edhe për ata që bëjnë më katë, lidhin atë që mëkatojnë katojnë dërsa ta falë përëndia, nuk e lash zgjidhur sepse do ta lidhë përëndia me zëmërim. Në qofë se unë do ta lidhë, përëndia nuk do ta lidhë me zëmërim. Në qofë se unë do ta lidhë, ata do të, të bedhen të lidhur për gjithmonë. Shikoni, janë fjallët e këti adit malë të kishës. Çfarë autoriteti kanë episkopët dhe priftërin të lidhin ose të zgjidhin? Dhe atë e pranon Zoti. Dhe bëhet fjalë sipas kur uh, sipas kanoneve të kishës, jo sipas tekave dhe lathitjes që mund të ketë një një prift, ë. Prandaj kur kemi ë një zbatim në të qartë të gjithë të gjithë teologjisë, traditës dhe kanoneve kishtare. Nga gjitha këto dëshmi që na vijnë nga krishterimi i hershëm, Në del qartë që pushtetin jeratik që ka prifti edhe episkopi për të zgjidhur dhe lidhur mëkatet e njëzve, pra është një pushtet që ja ka dhenë zoti aposit dhe aposit e transmituan tek episkopët dhe episkopët e priftrin. Por, që të vindë të misteri i pendim rëfimit që ne të kryshtero orthodox duhet të kryem pa tjetër, si do mos gjatë periudës së kreshmës, që është thjesht jo një djetë ushimore, por një periudë e zishme, sepse ne uh, e, për mëkatet tona, por jo vetëm na vjen keq për mëkatet tona, ë, uh, por uh, këto mëkate i konstatojmë dhe pastaj duhet patjetër të, të kryejmë serin e pendimit rëfimit. Dhe këshillohen të krishterë ortodoks gjatë periudhës së kreshës të mëdha, ata të gjejnë kohë dhe mundësi të kontaktojnë me atin rrëfyes dhe të rrëfejnë mëkatet e tyre të paktën një herë në vit dhe kjo është periudha më e mirë sepse është periudha e pendesës por që një rëfim të jetë i pranueshëm dhe si them të pranohet nga Zoti nëpërmjet uh, uratës së kishës me anë të pritërime duhet të ketë disa kriterë. E para, rëfimi duhet të jetë i plot, të thuhen të gjitha mëkatet që u bën gjatë periudhës që nga rëfimi i mbarshëm pa uh, për dispozicionin dinak që ti fshejm disa me se mos skandaloset personi që në digjon, pra më skandalisët personi që në digjon, ati rëfys, duke thënë më katët më të rënda. Duhet i themi të gjitha nga më të rëndat, teri të këmë të letët. 2. Tjeti sinqer dhe të bëhet me gjithë zëmër, të mos bëhet si një angari, ose sepse në detyroj dikush tjetër që të shkojmë. Pa tjetër, ne do pranëm këshilla, por a i që në qonë neve, të misteri pëndim rëfimit është zëmra e dërmuar. Në që ose ne nuk kemi një zëmër të dërmuar, nuk kemi një pëndes personale, eh? pa tjetë që eh, ne jemi të komanduar dhe nuk do shkojmë atje me zëmër të hapur, por do shkojmë me hipokrizi, do shkojmë, egoizm, do shkojmë me egoizm, do shkojmë me dinakri dhe nuk do kryem ashtu si shduhet misteri pëndim rëfimit. Dhe në që, në vend që neve të ndihmohemi, të shlirohemi nga mëkatet, ne ngarkojmë i bar akon më të madhe të mëkateve të hipokrizisë, të pabesisë dhe të mashtrimit. 3. Misteri i pendimit rrëfimit duhet të jetë sekret, si nga prifti dhe nga rëfyesi, Pra, ato që dëgjon prifti i varros, por dhe ato që rëfyesi i thot tek prifti nuk është i detyruar të i thot dhe ti përhap jashtë të bëhet rrëfimi me ndjeshmëri për mëkatet që bëri i krishteri. Pra, duhet t'i ndjejmë mëkatet, ë? Jo t'i ndjejmë për t'i para t'i shijojmë përsëri, por t'i ndjejmë mëkatet si uh, si them të ndjejmë hidhërimin e mëkatit dhe me këto mëkate, me këtë uh, kënaqësi dhe adrenalinë të mëkatit ne kemi i Zotin. 5 të bë, mos bëhet mekanikisht, formal dhe me dëshirë për të akuzuar të, të tjerët, por vetëm veten tonë Ne nuk shkojmë të katër rëfys për të bërë spionim. Ne shkojmë për të bërë rëfim, që do thotë nuk do merimi të tregojmë punet të tjerve, as të justifikojmi, por të rëfim atë të që gabuam në mardhenje me Zotin, në mardhenje me ta afermin, në mardhenje me veten, në mardhenje me, ha, me kriesën. Gjashtë, më themeljore ashtë që i kryshtirit i zbatoj kanonin e atit të rëfyës dhe të përpishim me gjitha forcat të mos përsëris më katet, duke korrigjuar kështu veten e tij, duke përparuar në virtut dhe të mbushet me frymën e Shpirtit të Shenjtë. Pse i rrëfej mëkatet? Nuk i rrëfej mëkatet thjesht si një forcë zakoni. I rrëfej mëkatet sepse kuptojmë që mëkatet na dëmtojnë. Ashtu si një bujk i mirë i shikon barat që zhvillohen, ë, kra bimës që kanë mbjell, ë, atëherë ai për ta ruajtur bimën që ajo të rritet, të kultivohet dhe të japë frut, patjetër do të pastrojë këto bim të egra, që bim vetë vetë nga toka, dhe kështu dhe neve, këto bim të egra, që bim në, në natyren ton të rën njërzore, që i mbjedh fara e keqe djallit, por dhe neve me dëshirën ton i kultivojmë, atër me andë mister për një mërëfimi, ne i shkurim. I shkurim ato që të zhvillohen, që i themë, të fara e zotit, të zhvillojnë, frytet e shpirtit të shenjtë, të zhvillohen virtutet, Ky është qëllimi i misterit e pendim rrafimit, jo thjesht se kryejmë gjë mekanisht, dhe duhet pasur shumë kujdes të dashur më Krishtin, se ka të kriterë që ë uh, kërkojnë të t'i keq përdorojnë misteret dhe sidomos misterin e pendim rrafimit. Për shembull, ata thonë, e unë do shkroj ta bëj këtë mëkat, se pastaj do shkoj të rrafoj e, ky mëkat do falet. Jo, ky mëkat nuk falet në këtë mënyrë, se ti mund ta rrafesh mëkatin me shumë sinqeritet, por nëse ti nuk ke pendim, ti nuk e merr faljen e mëkateve, sepse nuk e falë mëkatin katën prifti dhe kjo nuk bëndë në mënyrë magjike, por Zotë ishe pendimin e rëfysit dhe pranon faljen e priftit. Por edhe dishka tjetër, edhe një qofë se më faljet, por ti nuk e ke hapur zëmërn, atër shpirë ti ishe nuk a ju në zëmërn tënde, dhe ti mbasi të dashka ka misteri pendim rëfimi djali, i cili kam betu në zëmërn tënde për shkak të më do të shty në i më të malë se sa i që ke rëfyër, dhe kështu ti nuk do kesh më mundësi që të kthesh dhe të vish, sepse në qofse ne kryejmë misterin e pendimit rrëfimit, kjo bëhet nga hiri i Shpirtit Shenjtë, pra nga Shpirti i pendimit që na jep Zoti. Në qofse Zoti nuk na jep Shpirtin e pendimit, ne nuk pendohemi, bëhemi për si djalli i cili e di që ka mëkatuar dhe vazhdon të mëkatojë dhe të bëjë keq, e di që kjo do ta dëmtoj dhe dëmton dhe e çon në ferr dhe ai prap nuk pendohet. Prandaj nuk duhet të lozohet misterin e pendimit rrëfimit, ha se bëj mëkate dhe shkoj rrëfem, jo të dashur me Krishtin. Çdo mëkat që ne bëjmë është kundër Krishtit, është rikryqëzimi i Krishtit. Siç thotë apostull, dhe ata e rikryqëzojnë përsëri Krishtin, ë? Eh? Dhe më mirë do ishte për ata mos ta kishin njohur udhën e shpëtimit, sesa mbasi u pastruan, u ndriçuan, shëtruan, ata u kthyen prapë në mëkatet e tyre. Si qeni u kthye në të vjellat e veta dhe dosa pasi u pastrua u kthyen në luc. Prandaj thotë Shën Joani apostulli i ka mëkate jo të vdekshme, mund të lutesh, po ka mëkate të vdekshme, un për atë thon mos u lut. Pra, as nuk mund të lutem për njëri që ka bërë mëkat të vdekshëm, vrasje, kurvëri, tradhti bashortore, ë, blasfemi, ë, herezi, patjetër që ai gjithë përgjithësinë e ka për vete. Kështu që të dashur më Krishti nuk duhet lozur me mëkatin, ë, duke parë misterin e farë, misire, pendim rrëfimit si një formulë magjike. As e shkoj atje dhe më falen, ë, në mënyrë kështu magjike, jo, Ato falen në bas të pëndesës të ndë dhe rëfimi të në të sinqertë. Si konkluzion themi, këtu si regull të falen së mëkateve të popullit nuk janë bashësia e njërzve të kishës, por ata që kanë statusin kryetarët e asaj kishë, do më tenë që janë apostit, janë sot përshkobot, janë priftërin të cilët qeverisin kishën. Krishti duke lërguar nga bota u përremtoj të zëzve ti, se me ju do të jemi deri në mbarim të shekujve. Pra, Krishti ishte me apostull, dhe të kemi bashkëpunuar me ta për uh, ndjesën e mëkateve të popullit, për ndërçim për shëndetrim, si me pagëzim për mëkatet para pagëzim, por dhe për mëkatet mbas pagëzimit. Po Krishti ishte, nuk ishte vetëm apostull. Krishti është çdo ditë të jetës son deri në fund, deri në ardhen e dytë. Pra është prezant, ëh, uh, në mënyrë mistike të padukshme me anë të veprimit të Shpirtit të Shenjtë në kish, ëh, uh, me ata që qeverisin kishën dhe kryojnë misteret që janë episkopët janë priftërin. Kështu që, të dashur më krishtin, vazhdimësia apostolike vazhdon në kishën katolike apostolike, ortodokse, që nuk e kanë ndryshuar këtë vit të drejtë vazhdimësie, nuk ka devijuar as majtas, as djathtas, sikur kanë devijuar heterodoksat. Ëh, uh, si rëndim, vetëm ata pra që kanë vazhdimësi apostolike, ëh, uh, që janë episkopët dhe priftërin të ortodoks, kanë të drejtë të lidin ose të zgjidin mëkatet e besimtarve, prandaj të dashur më krishtin, leta shikojmë serëzisht të qështje, dhe uh, si që thamë në fidim të bisedes dhe e përfundojmë, në këtë periullë ka ishtë të veçan të vitit liturgjikal, ku uh, shpirti i pendimit dërgohet me me tepri tek besimtarët, të cilët kashmojnë jo vetëm nga ushqimi, por duke filluar nga ushimi kreshmojnë nga mëkatet dhe pasionet, ë, eh, i shpirti eh, të shenjtë, ky shpirt i pendimit na jepet që të na vras ndërgjegje, të pranojmë mëkatet tona, të ndërgjësojmë për mëkatet tona me mendim, fjalë dhe veprim, të uh, eh, të hidhërohemi që kemi hidhuruar Zotin dhe të eh, largojmë nga vjetë e anë me anë të misterit të pendim rëfimit. Që kështu duke është liruar nga bara e mëkatit, ë ne të shkojmë të bashkohemi me Krishtin, të bashkëkryqëzohemi me Krishtin në javën e, e në javën e pasive dhe që kulmon në të premten e madhe, që të bashkëngjallemi me të shpirtërisht në Pashkën e shenjtë. Ndryshe ne mund të mbajmë një kreshëm ose një agjerim hiperbolik, por në qohë se ne nuk i për mëkatët tona, nuk pëndojme dhe nuk i rëfejmë mëkatët tona, si do në këtë periud, të dashëm më kryshtin gjithë kreshma dhe agjerimi do të nashkoj kodë, dhe po ashtu ë do jemi thjesht duke bërë një dietë ushqimore që pastaj do të na i keq përdorin edhe demonët, do të thjet në një kreshëm fariseike thjesht për të mburuar para Zotit, por nuk do arrim të bashkohemi me Krishtin, sepse ai që na bashkon me Krishtin është pendimi ë ë dhe rrëfimi i sinqert. Ashtu si edhe Zoti tha, pendoni se u afrua mbretëria e qepit. Mendoj të dashur me Krishtin që këtu ta mbyllim edhe këtë bisedë për sot, por takon në takimin e ardhshëm. Kreshëm të leta dhe miru pafshim në takimin tjetër.